Filiali i një banke në qendër të Urës vajgurore u grabit gjatë natës me tritol. Autorët shpërthyen bankomatin dhe arritën të merrnin një sasi parash. Policia është duke këshyrë kamerat e sigurisë për të identifikuar autorët. Zbulohen detajet të reja nga vrasja 29 vjeçares shqiptare nga jati në Korfuz të Greqisë. Avokati 52 vjeçarit tha se krimi nuk ka qenë i paramenduar dhe nuk kishte motive raciste. Ishte qenë i vajzës që zbuloi vendin ku ishte varrosur trupi i pajet. Sandër Lesha i bën lëvizjet e para në kupolën drejtuese të policisë së shtetit. Tonin Voca i rikthehet në detyrat larta si drejtor i Departamentit Policisë Kriminale, ndërsa Eduard Merkaj emërohet në krye të Departamentit për Kufirin dhe Migracionin. Kryeministri Edi Rama thot se ulja nga 15 në 5% të atim fitimit për bizneset e vogla do të nxjisë punësimin, zgjerimin e investimeve dhe rritjen e pagave në sektorin privat. Por sipas opozitës, 2018 është viti i falimentit të mbi 15.000 bizneseve. 16% e fëmijëve deri në 15 vjeç janë obez, shifrat alarmante janë publikuar në një studim të fundit demografik ku shihet se mbi pesha është problem në gati gjysmën e popullsisë shqiptare. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është Edicioni Lajmeve të orës 15:30. Për herë të parë, grabitet filiali i një banke duke përdorur sasi tritoli. Autorët kanë shpërthyer me lëndë plasëse bankomatin në hyrje të bankës që ndodhej në qendër të Urës vajgurore, duke arritur kështu të marrin edhe një sasi parash. Ndërkohë policia po kqyr kamerat e sigurisë me qëllim identifikimin e autorëve. Ishte ora 2:24 e mëngjesit të kësaj të premteje kur një shpërtim i fuqishëm tronditi qytetin e Urës vajgurore. Për herë të parë në vend ishte sulmuar një bank me lëndë shpërthyese. Ngjarja ndodhi në qendër të qytetit dhe autorët vendosën një sasi tritoli pranë bankomatit. Siç duket edhe nga këto pamje, nga shpërtimi u shënuan dëme të shumta materiale. Policia konfirmon se autorët ende të pa identifikuar arritën të merrnin një sasi parash që gjendeshin në bankomat. Burime nga grupi hetimor thanë se bëhet fjalë për rreth 5 milion lekë të vjetra. Shpërtimi ka qenë i fuqishëm dhe është dëgjuar edhe nga banorët e zonës, të cilët kanë njoftuar policinë. Grupi i hetuesve thotë se po punon për të identifikuar autorët e kësaj grabitjeje të rrallë. Ata kanë qenë më shumë se 2 dhe të gjithë kanë vepruar të maskuar. Në analizë janë marrë kamerat e sigurisë së filialit të bankës, por edhe të disa bizneseve aty pranë. Avokati i 52 vjeçarit shqiptar që vrau të bijën me shufer hekuri pas koke në Korfuz thot se krimi nuk ka qenë i paramenduar. Sipas tij, Aleko Petro ka vrarë të bijën Anjolinën pas një sherrit momenti dhe se krimi nuk ka pasur motive raciste. Vrasja e 29 vjeçares shqiptare nga babai i saj në Korfuz ndodhi pas një sherri të çastit. Këtë version parashtroi për mediat greke avokati i Aleko Petros, shqiptarit që goditi për vdekje me sende të forta vajzën e tij natën e 1 janarit. Vrasja nuk ishte e paramenduar dhe Aleko Petro nuk ishte nën efektin e alkoolit gjatë kryerjes së krimit. Pas debatit që kishin mes tyre, ai e goditi vajzën pas koke me një levë që ndodhej pranë sobës. Vajza u hodh nga dritarja nga 2 metra lartësi që të shpëtonte. Aleko e ndoqi dhe finalizoi aktin kriminal, sepse i ishin errur syt. Avokati thotë se 52 vjeçari është penduar për krimin, qanë vazhdimisht dhe nuk kërkon rrethana lehtësuese. Sipas avokatit, ngjarja e tmerrshme ndodhi nga dashuria e tepruar e babait për të bijën, ndërsa mohon se ngjarja ka motive raciste. Aleko Petro kundërshtonte lidhjen e të bijës me afganin vetëm sepse Angelina ishte larguar nga të afërmit prej nëntorit të 2017-s. Ky është qeni besnik i Angelinës, që sipas mediave greke zbuloi për policinë vendin ku jati e kishte varrosur, pasi e goditi 7 herë në kokë me shufer hekuri. Po përse Janari shënon shpesh krime brenda familjes? Sipas psikologëve, shkak është bilanci vjetor, por edhe kthimi i emigrantëve që shpeshherë nxit konflikte sociale. Vrasja e 2 fish që ndodhi mbrëmjen e 2 janarit në familjen Muska, tronditi jo vetëm Ballshin. 34 vjeçari Gazmend Muska i sapo ardhur nga Greqia për të kaluar festat e fundvitit, qelloi më thik bashkëshorten dhe më pas motrën e saj.
Krimet e fillim vitit, sipas psikologes Aurela Agalliu, lidhen me bilancin vjetor, i cili krijon presion apo pesimizëm. Faktori ekonomik përbën ndoshta edhe këtë problematik që në fund të vitit njerëzit të bëjnë një bilanc vjetor apo të mund të akumulojnë atë stresin vjetor i cili më pas shpaloset në sjellje të tilla agresive të dhunshme, të cilat reflektohen gjithmonë në familje. Sipas psikologes Agalliu, nuk është çudi që në shumë raste krimi ndodh nga personat që kthehen nga emigrimi, pasi janë ata që përballen me ndryshime të forta. Këta persona vendosen midis dy kulturave të ndryshme, të jetuarit në një formë të rregullt, bën të mundur që kthimi në Shqipëri të kthehen këta individ më pas në kulturën e tyre dhe të mund të shpalosin sjelljet të cilat i kanë të brendësuara. Shumë prej viktimave janë gra apo vajza. Kemi më shumë femra të cilat janë arsimuar, por akoma qëndron problemi tek pavarësia e tyre. Bashkëshorti shikohet si shtylla e shtëpisë dhe personi që ka të drejtën e plotë të vendimarrjes. Vetëm gjatë vitit të kaluar, 16 gra dhe vajza humbën jetën. Në pjesën më të madhe të rasteve, autorët ishin partnerët apo familjarët e tyre. Sandër Leshaj bën lëvizjet e para në kupolën drejtuese të policisë së shtetit. Tonin Vocaj rikthehet në detyra të rëndësishme si drejtor i Departamentit të Policisë Kriminale, ndërkohë që Eduard Merkaj emërohet në krye të Departamentit për Kufirin dhe Emigracionin. 2019 nis me ndryshime në kupolën drejtuese të policisë së shtetit. Sandër Leshaj, pa kohë pasi mori drejtimin e Ministrisë së Brendshme, ka emëruar Tonin Vocaj në drejtor të Departamentit të Policisë Kriminale. Vocaj rikthehet në detyrën e rëndësishme të uniformave blu pas një periudhe kohe i mënjanuar në Akademinë e Sigurisë. Me detyrën e re, Vocaj merr gradën drejtues i lartë. Departamenti i Policisë Kriminale drejtohej nga Eduard Merkaj, që tashmë është emëruar drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin, posti i cili mbahej nga Aida Hajnaj, që tashmë do të jetë vetëm zëvendës drejtoreshe përgjithshme e Policisë së Shtetit. Ndryshimet në këto dy poste të rëndësishme u komunikuan nga zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari dhe drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu. Burime nga Ministria e Brendshme bëjnë me dije se në javët në vazhdim pritet ketë edhe lëvizje të tjera në nivele të larta të Policisë së Shtetit, por edhe në rang drejtorësh në qarqe. Sandër Leshaj mori detyrën e ministrit të Brendshëm në nëntor të vitit kaluar, pas dorëheqjes së Fatmir Xhafajt që e drejtoi këtë ministri për më shumë se një vit e gjysmë. Kryeministri Edi Rama thotë se ulja nga 15 në 5% e tatim fitimit për bizneset e vogla do të nxjisë punësimin, zgjerimin e investimeve dhe nxitjen e rritjes së rrogave në sektorin privat. Kreu i qeverisë thotë gjithashtu se do të vazhdoj forcimi i arsimit privat, i arsimit profesional me qëllim që të mbulohen të gjitha kërkesat e bizneseve për specialistë. Një janarish në hyrje në fuqi të paketës së re fiskale, nga e cila bizneset me xhiro vjetore nga 8 në 14 milion lekë të reja do të përfitojnë ulje të tatim fitimit nga 15 në vetëm 5%. Kryeministri Edi Rama vizitoi një prej sipërmarrjeve që përfiton nga kjo ulje e taksave. Tani në këtë pjesën që e ulje ti do të bëjmë 5 milion, edhe do të investoj më shumë tani. Për kryeministrin Rama, kjo lehtësi fiskale për biznesin do të përkthehet në më shumë vende të reja pune, si dhe rritje pagash të punësuarve në sektorin privat. Ajo që është më e rëndësishmja në këndvështrimin tonë është që duke ju lehtësu trefish, javi mundësi e para që të zhvilloheni me investime të reja, dhe besoj me i herë ju do mendoni për një investim të ri për të zgjeruar, për të konsoliduar, dhe e dyta për të rritë punësimin dhe për të rritë dhe pagat e këtyre i Rama përsërit synimin për mbështetjen e arsimit profesional. Të ulim numrin dhe ta bëjmë çdo vit të atyre që shkojnë në universitet dhe të rrisim numrin atyre që shkojnë në arsim profesional dhe në kolegje profesionale. Jo vetëm arsim profesional i mesëm, po dhe kolegje profesionale 2 vjeçare mbas të mesmes që të bëhen specialistë. I pranishëm ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ameta i shpjegoi se nga paketa e re fiskale përfitojnë një sër kategorish sipërmarrësish, por edhe mira qytetarë të cilëve nga 1 janari i ulet tatimin mbi të ardhurat personale. Në bilancin e punës për vitin që lan pas, Ministri i Financave Arben Ameta thotë se 2018 shënoi rritjen më të lartë ekonomike në rajon dhe gjithashtu uljen në nivele historike të borxhit publik. Ameta foli edhe për negociatat me aeroportin e Rinasit, por gjithashtu edhe për efektet e zhvlerësimit monedës euro në kursin e këmbimit.
Në mbyllje të detyrës si Ministri i Financave dhe Ekonomisë, Arben Ahmeta ju shfaq përpara mediave duke bërë bilancin e dikasterit të drejtuar prej tij përgjatë vitit që lëm pas, të cilin e cilësoi të suksesshëm në përmbushjen e reformave. 4,35% dhe termujori i tretë i vitit 2013, rritja ekonomike më e lartë në rajon. Sot borxhi publik neto është 63,6% në fund të dhjetorit 2018. Më pak se 10% më i ullët se ditën që e kemi marrë. Vetes i njohu jo pak merita nga ana profesionale dhe personale në përmbushjen e angazhimeve si Ministri i Financave, por gjithsesi thotë se ka një peng. Që se qova do të 6 vjet, për këtë nuk jam krenar. Pastaj, pasardhësi im, ta çonte tek 55 dhe ta çonte tek 50. Zhvlerësimin e euros ndryshe nga Banka Qendrore preferon të mos e shoh vetëm si efekt negativ në ekonominë shqiptare. Më ka bërë dëm në buxhet, 9 miliardë. Por që ne e ulëm. Por në anën tjetër ka efekte vetë pozitive. Megjithatë, të dhënat kanë treguar që me gjithë këtë ndryshim, eksporti është rritur me 15%. Ahmeta i foli edhe për negociatat lidhur me tarifat e udhëtimit nga aeroporti Nën Tereza. Besoj unë që aty do të kemi një disbalancë ekonomike në favor të buxhetit të shtetit rreth $20 milion. Leximin e shifrave ka të ndryshme nga opozita kur i referohet bizneseve të reja në vend. Jo po falimentuan, jos falimentuan, është bërë një diskors që besoj qytetarëve ju vjen për të vjellë kur i dëgjojnë. Janë 11.123 biznese të reja neto në vitin 2018 dhe në 3 vitet e fundit, 16, 17, 18, janë 38.000 biznese të reja neto. Ministri Ahmeta i paralajmëroi se deri në fund të 2019-s, qeveria do të ezaurojë të gjitha detyrimet e prapambetura, duke shënuar sipas tij një herë zgjedhje një shifër rekord të investimeve të huaja në vlerën e 1 miliard eurove. Por, Partia Demokratike thot se taksat e larta, por edhe klima jo e favorshme ka çuar në mbylljen e mbi 15.000 bizneseve në vend vetëm për vitin 2018. Dhe për Partinë Demokratike këto nuk janë vetëm kompani bastesh. Në të parëndalje për këtë vit nga selia blu, demokratët akuzuan qeverinë se përgjatë 2018-s, përmes taksave të larta dhe klimës jo të favorshme në vend, u mbyllën me mira biznese. 15.340 biznese kanë falimentuar nga janari deri në fund të dhjetorit. Kush thot se këto janë kompani bigjozi, gënjen. Të tilla të regjistruara në qendrën e kombëtare të biznesit numërohen me gishtat e një dore. Të vetmit biznese që u hapën, thot opozita, janë ato të lidhura me qeverinë, duke u referuar kompanisë Diehe Gjallbenia, e cila u shpall fituese për ndërtimin e njërit prej lotëve të Unazës së Madhe. DH Albania është një prej këtyre kompanive, një kompani fantazëm që u regjistrua në korrik dhe vetëm brenda pak javësh mori plot 50 milion euro tendera. Opozita paralajmëron një skenar akoma më të zymt për bizneset me hyrje në fuqi nga 1 janari të vendimit të qeverisë për dyfishimin e taksës së pronës dhe zbatimin e koncensionit të kasave të reja fiskale. Kur kanë mbetur afro 6 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka kujtuar partive politike afatet ligjore të regjistrimit dhe ndëshkimet në rast se do të tentojnë të shkelin kodin elektoral. Sipas KQZ-s, afati për regjistrimin që u është lënë në dispozicion partive është 21 prilli, ndërsa afati i fundit për koalicionit është 1 maj dhe deri më 13 maj duhet të dorëzohen listat me kandidatët për këshilltar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, teksa sqaron se fushata zgjedhore do të nisë më 31 maj, u kujton partive politike të mos nisin fushatën më herët. KQZ-ja paralajmëroi partitë se do të merren sanksione ndaj tyre nëse nuk respektohet transparenca në lidhje me financimet e fushatës. Pjesa më e madhe e vendit është përfshirë prej tashmë 2 ditësh nga rreshje të dëborës, temperatura mjaft të ulta dhe gjithashtu mot i keq. Autoriteti rrugor shqiptar thotë se në të gjitha akset kryesore të vendit që ka pasur rreshje bore janë marrmasat e nevojshme nga kontraktorët dhe kompanitë e mirëmbajtjes, duke bërë trajtimin me krip dhe pastrimin e rrugës. Në qarkun e Korçës, problematike mbeten akset drejt Dardës, Voskopojës dhe në qafën e Qarit, ku rekomandohet përdorimi i zinxhirëve për shkak të prezencës
së ngricave në rrugë. Në qarkun e Elbasanit, në 20 km të aksit Ura e Qerenecit, Stëblev dhe Lunik Stëblev rekomandohet përdorimi i zinxhirëve. Në qafën e Llogaras dhe në qafën e Muzinës, rreshtet janë ndërprerë dhe qarkullimi kryhet pa probleme. Autoriteti rrugor shqiptar ka nisur punimet në autostradën Tiranë-Durrës me qëllim parandalimin e përmbytjeve. Në autostradë është parashikuar ndërtimi i 2 pjesëve të rrugës, ndërkohë që punimet pristin të zgjasin më shumë se 2 javë. Do të bllokohet gjithashtu lëvizja e automjeteve gjatë kësaj kohe, por nga ana tjetër do të kryhet nëpërmjet rrugëve dytësore. Autoriteti rrugor shqiptar ka nisur punimet në orët e para të mëngjesit të së premtes në autostradën Tiranë-Durrës, me qëllim shmangjen e përmbytjeve të ngjashme me ato të dimrit të kaluar. Qarkullimi i mjeteve nga Tirana në drejtim të Durrësit dhe Anasjelltas do të kryhet në rrugët dytësore për shkak të punimeve. Në këtë pikë autostrada Tiranë-Durrës do të bllokohet për më shumë se 3 javë për shkak të punimeve të autoritetit rrugor shqiptar për shmangjen e përmbytjeve. Ndërkohë lëvizja e mjeteve do të kryhet përmes rrugëve dytësore. Arrasheja ka njoftuar se ndërhyrja në autostradë mund të zgjasë rreth 2 javë, por kompania që ka marrë përsipër punimet paralajmëron se puna mund të zgjasë edhe më tepër, për shkak të kushteve atmosferike ditët në vijim. Në varësi të motit, punimet do të zgjasin 2 deri në 3 javë, po duke qenë se moti është i paparashikueshëm në këtë sezon, mundet të jetë dhe më shumë. Këto janë 2 tombino që do ndërtohen për të lehtësuar kalimin e ujrave në autostradë. Drejtuesit e mjeteve që udhtojnë drejt veriut duhet të kalojnë përmes Kamzës, duke shmangur kalimin nga Rinasi për shkak të punimeve, ndërsa ata që do të udhtojnë në jug duhet të përdorin aksin Tiranë-Plepa. Në nëntor të 2017 u shkaktuan përmbytjet më të mëdha në autostradën Tiranë-Durrës, ku me 10 automjete mbetën të bllokuara, ndërsa u shkaktuan dëme edhe në mjaft biznese. 16% e fëmijëve deri në moshën 15 vjeç janë obez dhe shifrat alarmante janë publikuar në një studim të fundit demografik ku vjet re se obeziteti është problem në gati gjysmën e popullsisë. Mbipesha vazhdon të jetë një fenomen që po njeh gjithmonë më shumë rritje në popullsinë shqiptare. Studimi demografik ka nxjerrë në pas se 16% e fëmijëve deri në 15 vjeç janë mbipesh. Obeziteti është një problem edhe për të rriturit. Të dhënat flasin se 45% e femrave shqiptare dhe 53% e meshkujve janë mbipesh. Ekspertët fajsojnë mënyrën e ushqyerjes dhe mungesën e aktivitetit fizik për këtë situatë. Mënyra e ushqyerjes ka sjellë edhe ndikime të tjera në shëndetin e fëmijëve. Sipas të dhënave të studimit demografik, 11% e fëmijëve janë më të shkurtër për moshën që kanë, 2% janë më të dobët në raport me gjatësinë dhe po 2% janë nënpesh. Anemia edhe pse në një shkallë të lehtë është vërejtur se prek 1 në 4 fëmijë, si dhe 23% të femrave dhe 11% të meshkujve. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kreu i Kuvendit Kosovës Kadri Veseli thotë se Prishtina do të kërkojë që territorit Kosovës t'i bashkëngjitet Lugina e Preshevës nëse Serbia abuzon me të drejtat e shqiptarëve që jetojnë atje. Kosova mund kërkojë që Presheva, Medvegja dhe Bujanovci t'i bashkangjiten territorit saj nëse Serbia abuzon me të drejtat e shqiptarëve që jetojnë atje. Opinioni është i kreut Kuvendit Kosovës Kadri Veseli, i cili në një intervistë për mediat vendese shprehet kundër shkëmbimit të territoreve për hir të një marrëveshjeje mes dy vendeve. Ne nuk pretendojmë të marrim ndonjë pjesë territorit, as do t'i japim asnjë pjesë territorit, por se do të interesohemi për shqiptarët tanë, Lugina e Preshevës
Asi jemi të gatshëm me marrë Prishtinën me Medvedjen e Bujanucin, sepse Serbia I abuzon. Veseli kritikon Bashkimin Evropian se nuk po përmbush premtimin për liberalizimin e vizave me Kosovën edhe pse të gjitha kriteret janë përmbushur. Kryeparlamentari kosovar shpreh mbështetjen edhe për tatimin me 100% të vlerës për mallrat serbe që sipas tij duhet qëndrojnë në fuqi deri në njohjen e Kosovës nga Serbia. Ndërsa kryeministra serbe Ana Brnabić paralajmëroi se do të ankohej tek kompanitë e mëdha në Shtetet e Bashkuara për bllokimin që Kosova u ka bërë hyrje së produkteve me markat e tyre që prodhohen në Serbi. Kryeministri Zoran Zaev ka premtuar rritjen e pagës minimale dhe asaj mesatare në Maqedoni dhe premtimi është bërë që brenda 2 viteve paga mesatare të arrijë në 500 euro. Kryeministri Zoran Zaev ka konfirmuar se paga mesatare në Maqedoni vitin që lan pas ka qenë rreth 400 euro. Sipas tij, tendenca e rritjes ka për të vazhduar në mënyrë që deri në vitin 2021 të arrijë 500 euro. Nëse ja dalim të rikualifikojmë dhe të përgatisim një numër më të madh të fuqisë punëtore në Maqedoni për nevojat e tregut të punës, besoj se do të intensifikojmë me një dinamik më të madhe rritjen e pagave në Maqedoni. Nuk është e paarritshme që deri në fund të mandatit, sikurse është zotimi, të arrijmë pagën mesatare prej 500 eurosh. Ndërkaq, sipas të dhënave të institucioneve financiare ndërkombëtare, paga mesatare neto e Maqedonisë prej 390 eurosh për vitin që lan pas ishte në fund të listës së shteteve europiane. Por para Shqipërisë, Kosovës e Moldavisë, lista me pagat më të larta kryesohet nga Zvicra, Islanda, Norvegjia, që nuk janë anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe Danimarka, Luksemburgu e Suedia. Një sulm masiv kibernetik ndaj qeverisë gjermane ka alarmuar autoritetet në Berlin. Të dhënat personale të presidentit, kancelares, disa ministrave, por edhe deputetëve janë grabitur dhe më pas janë publikuar online. Qeveria gjermane është goditur nga një prej sulmeve më të mëdha të hakerave në historinë e vendit. Autoritetet gjermane kanë zbuluar se të dhënat personale të presidentit Frank-Walter Steinmeier, kancelares Angela Merkel, disa ministrave, deputetëve dhe gazetarëve të famshëm të mediave shtetërore e private janë grabitur nga kompjuterët dhe celularet e tyre dhe janë publikuar në internet. Sulmit I kanë shpëtuar vetëm kompjuterët e Partisë Nacionaliste Alternativa për Gjermaninë. Qendra shtetërore gjermane e mbrojtjes nga kërcënimet kibernetike lëshoi alarmin e krizës dhe zhvilloi një mbledhje të jashtëzakonshme. Kemi të bëjmë me një sulm tepër serioz. Njerëzit që fshihen pas këtij sulmi duan të dëmtojnë besimin tek demokracia dhe institucionet tona. Dyshimet janë të forta se sulmi është kryer nga shërbimet sekrete të huaja. Vala e sulmeve është kryer përgjatë vitit 2018 dhe është përmbyllur rreth fundit të muajit tetor. Ajo që bie në sy është se politikanët dhe gazetarët e mediave shtetërore si ARD dhe ZDF që janë goditur mbështesin politikat liberale, çka ngre dyshimet se hakerët mund të jenë mbështetës të rrymave të djathta radikale. Dua Lipa e nis vitin me një këngë të re dhe ka qenë vetë këngëtarja shqiptare e cila ka njoftuar nëpërmjet rrjeteve sociale. Duke lënë pas një vit plot me suksese, Dua Lipa e nis 2019 me të njëjtën mënyrë. Ajo ka njoftuar datën e publikimit të këngës më të fundit Swan Song, kolon zanore e filmit aksion aventur Alita Battle Angel. Në videon e shkurtër të publikuar në Instagram, këngëtarja me origjinë shqiptare ka ndarë me fansat e saj përpas skenat e regjistrimit në studio të këngës më të re, e cila del në treg më 25 janar. Pa fshehur entuziazmin, dua shpreh se tek personazhi Alita zgjen shumë nga vetja, si shpirti luftarak apo modelin e flokëve. Kurse producenti I filmit, John Lando, shprehet se Dua ishte zgjedhja e tij e parë që në momentin kur pa klipin New Rules. Tu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.